I to, jena tash qysh me emi dy shkurt, jena i to. Prap ndodhë në këto. Ky atë të punu. Ku atë të punu? A ka thirë gjyshi jem, si ka vdek? A ka thirë baba jem, si e kam gjallë? Ja. Ky ka hy, se ky është hajdut ma krimineli i botës. Edhe si i bëj, i bëj thirrje Sali Berishës, ai zoti Edi Ram, kur kam kënë Lezhon, kur erdhin Lezhë, para i mujit, më futën burg mu. Mas me e taku Edi Ramën, pa kush a Edi Rama, a i cop njeri si unë. I cop njeri, po kam dash me i tregu, se i këtu në rjoll, jam unë, nuk është Edi Rama, as Bashkim Ula. Bashkim Ula, t'i grajnë gomarit, e shkojnë ku vale. Edi Rama, Sali Berisha, e që këta halet se na kanë hidhë pluhun s'është, edhe do të rëzojnë atë kollaj. Do bëhet një skandal, jo kom thënë qysh në fillim, në atë se e mojnë men, që do bëhet një skandal i papam. Për zotin nuk e marrin e qërahat, o të vinë palaqet e të merren e të serojnë me popullin këto, ose këtu do bëhet nomi në këtë vend. Ta din mirë. Motër, jena petun, Jena lodh, jashtë pasër, që nuk ban ma kja Këtë ka për të gëzuaj. Po ja u thom cop. Për zotin mos ta lodhin trunin hiç në botë pa u seru me popullin ata muta mutash, se nuk janë ata venalite e këtij veni, po jena na. Ta din mirë, ka s'di me thonën. I bëj thirrje Bashkim Ulës. Ju lutem, të lutem, të lutem, mos i le këta njerëz në tortura. Sa toka e tyne, hajde shpërblej. Atë e gëzosh e jetosh. Për ndryshe për Zot këtu do lam kryt dhe do vdesim na. Sot është i katërt i muaj që protestojmë te toka e Rrjollit. I baj thirrje Fatmir Shpeus. Ke si 200 shtëpia në rrugë të madhe. 200 shtëpia do të mlidhen dhe do të vinë të fari fisyti Fatmir Shpeus dhe do të vinë Fatmir Shpeus me tonë fare fisitu ose tonë të rrjellort do të shkojnë të shtëpia Fatmir Shpeus me tonë që ka më shpirtit do të asjesim jashtë. O do të vinë Fatmir Shpeus me Bashkim Ulën i tonë dhe të thotë kja toka jeme, o do shkojnë 200 moshkuj në konflikt dhe Fatmir Shpeus të asjesim jashtë. Po të rri ke rrugës. Merë mu 272 në tokë, ma qa është aj, marë, qa është aj, Rockefelleri, qa e bani ati? S'ma merë tokën murë, është e gjyshit të, e kam që babën sot, në Rinas e kam nisë për Itali, pa part malli zot mu s'ma merë tokën. Ata se ne. Ja. Me ftë mua nuk ba. Ja. Pepe ti Ja. Boligo, Boligo. Ja, këtë më më ftaj më. Ej! O zemër, pse ne të sërvu, pse saruri gjoj? Pse saruri? Pse saruri? Me harruat një të ma vetë të djarë. Nuk një mua.